Ti si ki gjendë ma dhe provoj, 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 shtaj më të këpruvën këtë ne që të këkupin që e ki zvoni mi. Halo? Ku kurva? Ti si kurva? Më së datë të patë që vrejena, shtë këni si quvala sa që usinë dhe ka rasturin të zësh mësh? Kaži ki që kako ka skine, molim te.